Pas 5 muajsh në krye të Ministrisë së Brendshme, më në fund Fatmir Xhafaj ka arritur të marrë nga kryeministri Edi Rama firmën për lirimin e Haki Çakos. Drejtuesi mallor Haki Çako u lirua të hënën me një vendim të Këshillit të Ministrave pas 32 muajsh në krye të policisë së shtetit. Largimi i Haki Çakos nga posti i drejtorit të përgjithshëm të policisë përfliter prej disa muajsh dhe që vendimi do firmosej u paralajmërua një javë më parë nga Gazeta Shqiptare. Burimet thonë se që në momentin e parë që ka marrë detyrën Fatmir Xhafaj, ka kërkuar largimin e Çakos dhe ka ushtruar presion për dorëheqjen e tij. Megjithatë, në njoftimin zyrtar për lirimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, thuhet se ministri i Brendshëm ka vlerësuar angazhimin dhe kontributin e zotit Çako në policinë e shtetit. Në një nga paragrafet nënkuptohet dhe arsyeja e lirimit të tij. Realizimi i objektivave të këtij mandati qeverisës në fushën e rendit dhe sigurisë publike, sfidat që e presin policinë e shtetit, kërkojnë një ritëm më të shpejtë dhe dinamik të madhe pune. Për këtë arsye, është i domosdoshëm një leadership i ri me energji të reja për të motivuar dhe çuar përpara punën e policisë së shtetit. Por çfarë parashikon ligji për lirimin dhe shkarkimin nga detyra të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit? Drejtori i policisë së shtetit lirohet nga detyra kur humbet shtetësinë shqiptare, i përfundon afati i qëndrimit në detyrë dhe nuk riemrohet, i jep dorëheqjen, bëhet i paaft nga ana shëndetësore për ushtrimin e funksionit për një periudhë kohore mbi 6 muaj, plotëson moshën për pension, i hiqet ose i kufizohet zotësia për të vepruar me vendim gjyqësor të formës së prerë. Drejtori i policisë së shtetit shkarkohet nga detyra kur dënohet me vendim gjykate të formës së prerë për kryerjen e një vepre penale, nuk përmbushen objektivat strategjike për shkak të performancës së ulët të tij. Pra, përderisa zoti Çako nuk ka mbushur ende moshën për pension, nuk ka dhënë dorëheqjen, nuk ka humbur shtetësinë shqiptare, nuk është i paaft nga ana shëndetësore të tjera si këto, deklarata e Ministrisë së Brendshme nënkupton se ai nuk ka përmbushur objektivat strategjik dhe ka performancë të ulët. Por edhe nëse do të ishte përdorur ky kriter, ai duhet të ishte shkarkuar dhe jo liruar nga detyra. Ndaj ende mbetet mister arsyeja zyrtare dhe motivacioni i lirimit të Haki Çakos. Deri në emërimin e drejtorit të ri në postin e Çakos i komanduar do të jetë zëvendësi i tij, Rebani Jaupaj.